Hajde. Tsunamin, duke nxjerr nxjero, më është dëmtuar, më është përplasur me tela dhe kanë dëmtuar kraun, por shoqyr kaloi pa shumë dëmtim dhe më shëru dhe më bëti, nuk e di, po e doja veten kur u dëmtuati ashtu dhe ramër dhe nuk po fluturonte dot më, por avash avash e mori veten, sepse gjitha punë që i bëj unë edhe ti ki dëm për pak sekonda është shumë humje madhe për këtë pjesë që i ushtroj. Hajde. S'ke çaj bën ndonjëherë sepse është pjesë e natyrës dhe kjo gjë, kur i lëshon mund presë çdo gjë.